Shqipëria me kalimin e viteve ka ec. Vlezër miq, kam një shikues të rregull që dua ta përshëndes dhe t'ja tregoj këtë foton. Petri Tajeraga, përshëndetje, është një shikues i rregull që komenton çdo herë në nuk lënë asnjë emision pa parë. Petritin e përshëndesim. Ndodhet jashtë. Petriti. Na shek nga jashtë. Përshëndesim Petritin dhe gjithë tre shikuesit e tjerë në fakt, por kemi diçka. Dikur ngarkonim gratë me shkarpa. I shkon të turra. Let e let. E, burri i merte 4-5 shkopi në shpinë dhe vetë për tregu që edhe unë po mbaja, din? Burri madhe super, super. No, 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 e ke gabim ti? Para lutës dytë, madhe dhe, burri jo dy gjona. Bati gjoja si kur bati më ngrunë. Ta shti mas 19 burri, s'mana zjo, po fut dore në gjep tjetre në për dohen, e nga rëgohet gruja, sa dy hera nga gruja para luftës. Shiri fotët lutëm. Shikoj e bardhezin para luftës dytë bëtërore, burri ashtë nga rëkuar, tregon që hajt, po banë gjoja sigur, po anë i më në grun. Ky pas 19, ky dore në gjep, qingore në guj, e gruja mrapa. O sa mirë me ke shqiptarë, o hej, o hej. O sa mirë me qenë shqiptarë, he, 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 he.